Kreu i PDU-s Shpëtim Idrizi pas firmosjes së koalicionit opozitar ka bërë thirrje Ramës që të mos përsëris Ramiz Alinë 1991-shit që u fut në zgjedhje me Partinë e Punës dhe Bashkimet Profesionale. Ai tha se partitë opozitare nuk duhet të bëhen pjesë e kësaj farse elektorale. Kryeministri Edi Rama nuk mund të ndetoj të përsëris Ramiz Alinë vitit 1991 që u fut në zgjedhje me Partinë e Punës dhe me Bashkimet Profesionale. Kështu u shpreh kreu i PDU-s Shpëtim Idrizi në një prononcim për mediat pas firmosjes së marrëveshjes së bashkëpunimit me Partinë Demokratike. Idrizi apeloi partitë opozitare të mos bëhen pjesë e kësaj farse elektorale. Opozita dhe majoranca duhet të jenë pjesë aktive e sistemit ton dhe sigurisht në vlerësimin ton opozita është garante e pluralizmit politik. Por në kushtet e kapjes së shtetit, kapjes së ekonomisë nga 5 oligarë që po detyrojnë gjithë shqiptarët që largohen nga vendi, kapjes së gjyqësorit dhe sistemit të prokurorisë me të ashtu quajturën reformë. Në kohën që ne përkërkojmë për gjithë shqiptarët që të kemi zgjedhje të lira, të drejta dhe të barabarta, gjë që fatkeqësisht Shqipëria nuk e ka bërë për 30 vjetë, ne po shohim që kjo majorancë po kërkon që jo vetëm të mërojë opozitën, po edhe parlamentin e ka kthyer si teatri kukullave, do thojë, dhe kryeministri duket si drejtori i teatrit të kukullave. Por sigurisht nuk mund funksionoj, kjo është demokracia, sepse nuk mund të tentojmë përsëris prapë Ramiz Alinë e vitit 1991, që tentoj dhe u fut në zgjedhje në 91-shin me Partinë e Punës, me Bashkimet Profesionale, me Rinin, Gruan dhe veteranët dhe sigurisht nuk mund të funksionojë. Kjo na detyron që si forca politike opozitare mos vrapojmë sot që të regjistrohemi për të bërë pjesë e farsës elektorale, po bashkohemi bashkë në radhë parë për t'i dhënë Shqipërisë një zgjidhje politike.